Ju keni nisë e the që krejt rasisht përmes një follow në Instagram, pastaj keni vendosë edhe që ta merresh në menaxhim. Si është raporti juaj, si është bashkëpunimi juaj ndoshta në këtë rast? Sa ka qenë e lehtë të punosh me shpëtimin me një djalë nga Prishtina, që ndoshta edhe ti e the edhe më herët, nganjëherë mundesh me pas këtë problemin edhe të dialektit, mandej edhe gjërave të tjera gjatë rrugtimit. Keni pas vështirësi, keni hasur vështirësi? Në fillim kemi pas shumë vështirësi, sepse edhe nuk i kishim gjuhët dialektin e përbashkët, kupton? Edhe tani jemi shumë mirë. Jemi bërë edhe si shok bashk. Është shumë mirë të punosh me shpëtimin. Është një menaxher shumë i mirë për mua dhe e vlerësoj shumë. Më rrim pranë për çdo moment edhe. Shpëtim? Për mua nëse që të ka dhe marët që ku menu që ka me konë shumë shtirë, normal, pak po shkokoj dialekti, shkokoj që nuk jena njëft ma mëte, nuk ka kriju aja afiniteti jonë ma mëte, ose ma heret edhe ku menu që ka me konë shumë shtirë, po jo është super letë, shumë mirë. Gjeni, nëse flasim për fillimet e tua, sa ka qenë e vështirë me dëpërtu në këtë industri? Tu e pas parasysh që shpesh herë dëgjojmë që ndoshta jo vetëm industria ku ti përket mirë, po në përgjithësi edhe showbiz edhe gjithë shka tjetër. Tashmë, ndoshta njerëz të tjere kanë shumë më të lehtë me dëpërtu nëse ke raporte, nëse ke kontakte edhe gjithë shka tjetër. Për ty, a ka qenë e vështirë në fillim, ndonë se mbase e ke plotsu krejt kritere që the edhe të gjatësia, pamja dhe shumë shka tjetër mirë, po a ka qenë e vështirë me dëpërtu, me arrit ndoshta me përfaqësu qoftë Shqipërinë, Kosovën apo këtë tjetër, edhe në përbot? Fillimi ka qenë pak i vështirë, por kam pasur shoqëri këtu, edhe kur kam qenë në Shqipëri, kam njohur shoqëri, kam pasur motrën time që me kam mbështetur, edhe kam hyrë me vetbesim. Kupton? Kisha shumë besim vete dhe thash, do t'i shkoj deri në fund kësaj pune dhe... Atë ka ndihmu kjo pjesa e vetbesimit që ndoshta thjesht i kujesat? Po. Me çfarë vështirësi ndoshta je ballafaqu në fillimet e tua? Me shumë njerëz në negativitet, shumë komente, jo po kështu i pashtu do më thënë nuk i kam dëgjuar fare, po fare, nuk hecim atë mendim, si e bukur, si e keqe, do të shajnë, kupton, edhe nuk m'intereso fare, e njoh shumë mirë veten, do vazhdoj përpara me karrierën time dhe... Në fillim, a mundemi me thonë që ndoshta komentët ose gjithë shka tjetër, ose paragjykime që shumë shpesh ju bëhen femrave mbase janë kështu në rrjetet sociale, shumë më të theksume se sot tek një mashkull, e dim këtë pjesë. Mirë po, a ka pas ndonjë moment ku ndoshta të kanë rrëzu këto komente ose të paktën ndoshta të kanë bërë me dyshu në pjesën ku edhe ti je? Asnjëherë, nuk kanë ndikuar kurrë. Cili është suksesi me menaxhu ndoshta këto që në fillim? Sepse e dim që në fillim edhe mundet mu ndiku dikosh. Mirë po, qysha ke dalë ti? E kom nisur shumë, kupton, chill, shumë rahat, nuk ma kanë dirë kur, kupton? Po. Se gjithë flasin, normal. E ke di qka të pret, po, e kom ditë, po, e vërtet. Edhe, kur sa më ndiku, asnjëherë. Po. Më trego pak qysh është kjo pjesa jote si menaxher? Qka realisht është roli jot në këtë pjesë? Për gjeni, si menaxheri i modelit, si për gjeni në është roli, do më thonë, me pika ma kryesore që me menojën është me që gjeni ma për para. Roli jam është që ato pika, me më rrit deri që atë pikë kryesore që me që gjeni ma për para në maje, me që të ujna në fjallë. A ka qenë e vështirë me dëpërtu prej Kosovës në këtë rast shpëtim, se po besoj ti tashmë dhe ke kontakte me të tjerët, mundohesh ndoshta ti hapësh dyert si për Gjenin ashtu edhe për ty, pra për juve si ekip. A është e vështirë me dëpërtu prej Kosovës, një vend i ri që ndoshta shumë vendet botës munden edhe mos me njoftë ende? Pak po, pak është e vështirë, po jo që ku menu që s'ku mja dalë. Të më thonë ku menu që në mes udhës me ndërprej këtë lojz menaxhimi, po jo. Shkak për kroja Gjeni dukon në stop, për kroja familjes, për kroja shoqënis, njerëzve të rritit e ngusht. Me qka je ballafaqu ndoshta gjatë kësaj epoke, periudhe dhe ti? Me komente negative shumë. Pse? Nuk e... Mas shumë të që nashta figure e re në publik, edhe me pyetja mas shumë të që më ka kush jetë që avde me marë Gjenin menaxhem, po menoj që prej komente negative nuk jo më ndiku kërë, edhe s'ku më ndiku kërë, edhe menoj që nëse një mëshatar jam me konë qatë shumë
qëto komente që nëse i kish pa qatë shumë, në besoj qaj, ose kish danë dërheqe prej menaxhimit, ose diçka kish tërheq krejt absolutisht fare prej jetës. Po. Prej komente negative, si jena popull shumë që paragjykojmë shumë. Po s'pa ka një korë për komente. Cilat ndoshta komentet ose paragjykimet që më shumë ti bohen në këtë fushë, në këtë industri? Në përgjithësi po flasim, ndoshta jo komentet që janë drejtu secilit prej juve personalisht, mirë, po në përgjithësi. Përgjithësi, ma shumë është të femrat, të fillera, për shembull nëse i boj sa do pak, apet ka më konë shumë e gjykume. Pse, qysh, tek, kush, nëse shohim për shembull Gjenin që po duket kaq bukur si sot, me njëherë mundemi me mendu që se ka bo diçka, ose ka ndërhyrje, ose diçka tillë. Të ndodh kjo, Gjeni? Unë bëj, pak i kam bërë naturale, por... Po, naturale, vërtet, unë që po të shoh live, shumë naturale. Edhe nuk e egzagerom shumë, por kur e ndi vetë e mirë, kam diçka një sekret e bëj, kupton? Edhe ndihem më mirë, më rahat, kur e bëj diçka në fytyrë.